Në rubrikën tuaj të preferuar të ftuar kemi Gens Prelvukaj. Këtë gjithë a e mes Getit dhe Noizit, Encës dhe Bleonës dhe shumë personajëve të tjera mund të kuptoni tani. Dafina Zesirin. Po pse ka ma shumë vitin, s'kem Dafina Recepi, ka pas 2 vjetë sukseshme, edhe masa ne ka pauzu, kështu që si regull me artista është që sa ma shumë që ma gjatë në skenë, ma shumë vlerësimin duhet me pasë. Të dytë janë zhanë të ndryshme, dhe për të dytë kom pasë respekt, me të dytë kom punu, me të dytë kom bukangë, jënë dy botat kundër ta që s'mon është me s'kisha mujt me thanë cilë është maj mirë se tjetëri, me që se nuk takojnë zhanën e njëtë. Pa dyshim që Adelina, do të thënë, me shumë respektin da i se cilës, po Adelina ka thy disa menime do stereotipet shqiptarve në atë kohë ka qenë shumë e guzimshme dhe ju ka para pri gjeneratave të reja për me marrë dhe për me qenë matë guzimshme në skenë, kështu që e vlerësoj për atë punë. Leonore e vlerësoj si komiktare, si personalitet tjetë. Po me qenë se kjo ka qenë me e guzimshme gjithmonë, atë rekonsideroj që është marrë. Era i strefi. Luri Kolçan, dhe pse më si kreshën e kom kështu, e kom shumë respekt ndaj tina, po menoj që jenë 50-50, po 1% e shtoj të Luri Kolçan, përshkak që është rritë në studiët e une dhe për një fëmi prej kasë, kështu që nështë ta, këtu e mi pa drejt, po 1% një api shkaku i historisë që e kemi me ta. Të trijat janë shumë të talentume, shumë më pëlqenë të trijat, po dhurata dorën kështu e kam, do të thonë, jo për këtu në trijat, po dhurata dhe kam kështu ma favorit për krejtë. Jenda Ismaili. Bleona më kishë vra. Enca nuk është prej tipave që une e pëlqenë atë kuptimin, e respetoj si këngëtarë, dhe duke të mirë, po është diçka që nuk më përputhën shirë, kështu që këtu du të më të lonë pa përgjegjësi.